È una giornata per commemorare, è una giornata per ricordare, è una giornata necessaria. Është një ditë për të kujtuar, një ditë e nevojshme. Ka njerëz që flasin kundër ditës së kujtesës dhe unë nuk do të jem një prej tyre. Besoj se është e nevojshme ta festojmë kujtesën dhe të jepet rëndësi asaj. Por gjithashtu mendoj se që kjo ditë të mos bjerë në retorikën e përkujtimeve të thjeshta, duhet të shërbejë edhe për të reflektuar, për të diskutuar probleme, për të shkruar histori, për të kujtuar atë që ka qenë tragjedia e Shoas, Holokausti. Është nevojë e shenjtë e një shoqërie të qytetëruar, por duhet patur parasysh që kujtesa është në njërin anë nevojë shoqërore, sepse na ndihmon të orientohemi në fushën e veprimeve tona civile, qytetare. Por në anën tjetër, individualisht, duhet marrë parasysh fakti që kujtesa duhet matur me harresën. Janë dy anë të së njëjtës medalje. Pra edhe harresa ka rëndësinë e saj, kur bëhet fjalë për jetesën tonë private. Quando riguarda la nostra vita privata. Quando cioè abbiamo bisogno di dimenticare. Kur kemi nevojë të harrojmë diçka në mënyrë që të jetojmë siç duhet, kur një ndjenjë faji mund të jetë aq e fortë sa na mbyt dhe nuk na lejon të bëjmë një jetë normale dhe të natyrshme, unë mendoj se dita kujtesës, nëse përjetohet si diskutim problemesh, mund të japë ndikime shumë të mira. Por duhet të jetë një çast reflektimesh të mëdha. Un momento di grande riflessione. Nobelisti francez Modiano, këmbgul se temë qendrore e letërsisë së tij nuk është kujtesa por harresa, ajo shtresë që mbulon gjithë ç'kemi jetuar. Me përjardhje nga një familje hebreje italiane, Modiano në librat e tij përball viktimat me vrasësit, të keqen me të mirën, sepse kujtesa është e çmuar por e brisht, ndërsa harresa e pamëshirshme. 27 janari përkujton çdo vit në mbar botën një prej tragjedive më të rënda të kohërave moderne, zhdukjen e miliona hebrejve që u shfarosën në kampet e përqendrimit gjatë shekullit të kaluar. Krahas kinematografisë, Letersia ka qëndër elementët thelbësor të kujtesës dhe reflektimit për Shoaun, me njëherë pas luftës në 1945. Kur thua Letersia është gati edhe sinonimi i kujtesës, sepse në fund fare një autor kur shkruan duke përpunuar një material që ai e ka jetuar me imagjinatën e tij krijuese ose edhe në mënyrë dokumentare, por gjithmonë brenda është kujtesa. Kujtesa dhe letërsia janë gati sinonime, do thoja. Pastaj, ajo që bën diferencën midis autorëve e bën kujtesa e secilit. Nga 500.000 vjet që shpëtu ngjall 45 nga kampet e përqendrimit, sot e kësaj dite që flasim mund të kenë ngel gjallë rreth 100.000. Mosha mesatare e cili është 90 e kusur ose 100 vjeç. Disa prej tyre, kush ka pas talentin ose forcën shpirtërore, ka shkrujt, ka dokumentu, janë bërë filma. Është për shembull një mbjetuar që quhet Ed Mosberg, është 93 vjeç, dhe ai vit për vit ditën e kujtesës vesh kostumin e vet të burgosurit, vend dhe kapën, bashkë me numrin krahëror dhe përkujton atë tragjedi. Nëse gjatë gjithë jetës time do të m'ishte dashur të shkruaja vetëm një libër, atëherë do të kishte qenë ky, deklaroi nobelisti i famshëm Elie Wiesel, pas botimit të romanit Nat, një prej dëshmive më rënqësese për Holokaustin. Kur hedh syt pas dhe mendohem thellë, detyrohem të rrëfej se nuk e di arsyen pse e shkrova, ose që nuk e mbaj mend se çfarë doja të arrija nëpërmjet fjalëve të mia. Di vetëm që pak të dëshmi, jeta ime si shkrimtar, ose vetë jeta ime dhe pikë, nuk do të qe kjo që është tani. Jeta e një dëshmitari i cili beson se ka detyrimin moral të përpiqet me të gjitha forcat për të ndaluar armikun të shijojë edhe një fitore të fundme dhe të fsheh krimet e tij nga kujtesa njerëzore. Janë krime letrare, po më tepër në formën e autobiografisë. Janë rrëfenjat e dëshmitarit sypamës, i cili përfundoi që fëmin në kamp përqendrimi, Elie Wieselit, për nga doli paga shumë moshën 15 vjeçare, kur u çliru Buenwaldi 1945. Edwin Schwartz ka shqipruar Nat dhe Agim, dy romanet më të njohur të Elie Wiesel, një trashëgimi fjalësh dhe kujtimesh të një njeriu që se di si mbijetoi, pasi nuk bëri asgjë të veçantë për të shpëtuar, i bindur se nuk qe një mrekulli. Nëse parajsa mundet apo do të bënte të mundur ndonjë mrekulli për të më shpëtuar, pse nuk qe kështu edhe për të tjerët, të cilët meritonin më tepër se unë, pyet ai. Wiesel shkruan se mbijetoi vetëm në saj të rastësisë, që mbijetesës së tij t'i jepte një kuptim, dhe ky kuptim s'mund të vinte veç se përmes letërsisë, ashtu si dhe për shumë të mbijetuar të tjerë,
që jetuan duke rrëfyer. Është një brejtje ndërgjegjje e vazhdueshme, një njeriu që ka mbjetu, ndërkohë që gati 1,5 milion fëmijë hebrej vdiqën gjatë Holokaustit. Është një njeri që e mbrujtin vetë për rreth 10 vjet krijimin e një vepre letrare ose rrëfimin më mirë. Dhe në vitet 50 shkruajti në jidish dhe manuskripti i parë ishte rreth 700 faqe me titullin Dhe bota nuk bëri zë. Më vonë e ripunoi, e botoi natën në frëngjisht dhe disa vjet më vonë e botoi edhe në anglisht. Dhe është një nga romanet, nëse mund ta quajmë, më domethënës dhe më i vërtet për sa i përket asaj periudhe të tmerrshme. Dhe simbolizon natën që pllakosi mbar njerëzimin, jo vetëm Gjermaninë naziste. Primo Levi është një tjetër autor i letërsisë së kampeve të përqendrimit dhe lagrave, që i shtyr nga kjo nevojë për të dëshmuar, shkroi si një ngathnjim mbi vdekjen, së pari me synimin për një çlirim të brendshëm. Ma Primo Levi non è soltanto il testimone. Primo Levi nuk është vetëm dëshmitari i Holokaustit, diçka që është vendimtare. Nëse ky njeri është një nga të mbjetuarit, mund të thuhet që e gjithë jeta e tij është akt reflektimi për Holokaustin. Por ajo që ka rëndësi është që ka qenë dhe është shkrimtar i madh. Siç flas për Primo Levin, them se ka libra thelbësor për ta kuptuar më mirë Holokaustin. Flas natyrisht për ditarin Ana Frankut, për Elie Wiesel. Flas për romane që nuk janë krejtësisht dëshmi, por që shtyn të reflektosh për Holokaustin, si Grossman. Mendoj për filmografin, për Lanzmanin dhe rëndësinë e filmit të tij Shoah. Mendoj për Semprun, i cili ka qenë një nga të parët që ka ndihmuar të reflektohet për Holokaustin. Mua më duken shumë të rëndësishëm, madje thelbësor, sepse ndihmojnë të rindërtohet gjithçka nga pikpamja kritike. Primo Levi e ka bërë që me A është vallë njeri, që është akti një dëshmie më e drejtë për drejtë të mbjetuarve, një akt i thellë reflektimi. Reflektim për jetën në rrotull të tij. Di riflessione, della riflessione di una vita intorno alla Shoah. Primo Levi rrëfen gjithë vuajtjen e kampit të përqendrimit, gjithë mënyrën se si njerëzit harronin dal nga dal të ishin njerëz dhe ktheheshin në qenie thjesht instinktive, të pajisur vetëm me instinktet prej kafshë për të mbjetuar në një botë pa mendim. Pra, duke i hequr mendimin këtyre njerëzve, këtyre nuk u jepi as mundësia për të vrarë veten. Madje Levi thoshte, më ka shkuar ndërmend shumë herë vetvrasja pas kampit të përqendrimit, por në kampin e përqendrimit asnjëherë, sepse ne nuk kishim luksin e të menduarit. Kishim shumë kohë, por ne ishim në kushtet njerëzore dhe dëshira, aftësia atavike e qenies ishte thjesht dëshira për të mbjetuar. A është vallë njeri, publikuar në 1947 nuk është shkruar për të ngritur akuza. Ai ndan me mbar botën ndërgjegjen dhe kujtimin. Vet Levi pohon se përveç qëllimit për një thellim në studimin e qenies njerëzore, historia e kampeve të shfarosjes në romanin e tij duhet kuptuar si një shenjë gurzes rreziku. Profesor Giovanni Tezio, një ndër studiuesit më të njohur të Levit në Itali, me njohje personale dhe autori disa librave për të, është i bindur se në kushtet e një shpërbërjeje të plotë, për ata që e kishin ende ndjesinë e një rezistence njerëzore, ishte e natyrshme të mendonin se duhet i jepnin dëshmi të asaj që po ndodhte. Besoj se ka qenë një nga shtysat më të forta të kujdoj që kishte brenda vetes nxitjen e të shkruarit. Primo Levi dëshmon se ka pasur dëshira e madje që ka shkruar diçka, natyrisht që fshehur as i detyruar ta grisë më pas, për të rrëfyer se çfarë ishte ajo botë ku njeriu shuhej bashkë me kujtimin e tij. Kënga e Uliksit në A është vallë njeri është një nga këngët më të larta e më prekse. Është një nga lavdet më të larta që i thuren Kujteses. Një kujtes që duhet të reagoj duke u përpjekur të kujtoj vargjet e ferrit të Dantes në një çast armpushimi, sepse ajo kujtes përfaqësonte në mënyrë metaforike nevojën për të ruajtur kujtesën pikërisht në vendin ku kujtesa, si në romanin e Orwellit në vitin 1984, shuhej nga një projekt nizor i shkencës dhe teknologjisë. Tecnologico e scientifico efferato. Çfarë dallon Levin nga të gjitha këto? Të tjerat, nga gjitha dëshmitë e tjera, është pikërisht mendjekthjellësia e tij. Ndoshta duke qenë dhe, si thua, vjen nga deg shkencore dhe e shikon ndodhit, gjithçka që ka ndodhur e shikon me një sy dhe me një vëzhgim më të mpret. Dhe ato që i shkruan pothuajse i distancuar, sikur nuk i ka ndodhur atij.
ndjesia që merr lexuesi tek ka zhvall njëri apo tek ka pushimi, me gjithë të merrin që rrëfehet aty, nuk ndjen keqardhje, por ndjen revolt. Është interesant fakti që dëshmit më të rëndësishme letrare për Holokaustin janë bërë nga njerëz që nuk ishin shkrimtar. Ana Frank, viktima simbole Shoahut, jetoi vetëm 16 vjet, por ditari i saj i dha përjetësinë përkundër frikës, jo nga vdekja por nga harresa. Vladislav Shpilman, i mbietuari i Varshavës, i famshëm për kujtimet e tij të 1945-s me titullin Pianisti, ishte muzikant dhe figurë me ndikim në jetën kulturore polake, ndërsa Primo Levi kimist. Librat që ai shkroi, dokumente ferri ku rezaton një dritë e trisht purgatori, e ndihmuan të çlirohet nga makthi i përjetimeve, por edhe të kthehet në një farë mënyre në jetën e zakonshme. A është vallë njëri është një libër thelbësor, sidomos sepse përpara asaj që ju me të drejtë e quani masakër, ruan një shkëputje pothuajse sublime. Armpushimi, që është pak a shumë si plotësuesi i A është vallë njëri, në kuptimin që tregon gjithë aventurën e kthimit që zgjat më shumë se një muaj dhe që vonon rikthimin në shtëpi. Kthimi për të cilin ka shumë nostalgji. Armpushimi është një libër thelbësor për lumturinë. Armpushimi është çast shklodhjeje të sfilitur. Çasti kur shkatërrimi i njeriu gjen në një farë mënyre rrugën dhe udhën e vet, pothuajse si një dhomë trysnie para se të mbërrijë në shtëpi, për të kthyer sërish në njerëzit që nazizmi ishte përpjekur t'i shuante, t'u afikte jetën plotësisht. Unë them që Armpushimi është një libër i lumtur, edhe pse mbyllet me një faqe të tmerrshme, me një thirrje zgjimi në mëngjes, thirrje që vinte për t'i ngritur nga shtrati, gati për të nisur në një ditë të re pune sfilitse. Con una nuova giornata di lavoro e di prostrazione. Miliona viktima mbushin kujtesën e 27 janarit me praninë e tyre, shpesh edhe pa fytyrë. Herë janë vetëm emra, e herë numra shkruar në kraj qepur në gjoks. Shkrimtari francez David Foenkinos i ka ngritur për mentore Charlotte Salomonit, piktores gjermane me origjinë hebreje që vdiq shtatzën në Auschwitz, në moshën 26 vjeçare, sot e famshme për pikturat dhe historinë e saj. Foenkinos i ka dhënë dhimbjes një formë artistike, por jeta e Charlottës nuk është fiksion, por e ngjashme me atë të shumë viktimave të tjera të Holokaustit. Është një libër të shumë tronditës, që kur u botua para disa vjetësh, pati goxha sukses, të bën të mendosh për atë që quhet ara e kujtesës. Ara e kujtesës duhet punuar, në mënyrë që kujtesa të mbijetojë, që rrënjët dikut e vjetrat dikut nxjerrë një filizë të ri, në mënyrë që e gjitha kjo ngjarje tragjike, sidomos të mos përsëriten përsëri. Giorgio Bassani ka në qendër të veprës së vet qytetin e Ferraras në Itali. Ishte vetë nga Ferrara, një qytet nga më të zhvilluarit, më të pasurit, ku jetonte një komunitet hebreik mjaft i lulëzuar, një komunitet hebreik i cili ishte integruar në jetën kulturore italiane, bile këtë qytet përbënte elitën, mund të thuash, elitën kulturore, elitën profesionale, elitën dhe aristokratike të qytetit, nuk dalloheshin nga italianët e tjerë dhe papritur këta njerëz pësoi një dramë e cila është akoma pashlyeshme. Ai nuk merret me kambet e përqendrimit, merret pikërisht me fatin njerëzor të këtij komuniteti me cilin e ka jetuar, cilin ka pritur zhdukën. Në qendër të romanit është një histori dashurie e paralizuar me një vajzë të një familje aristokratike, një familjeve më të rëndësishme në qytet, e cila papritur zhduket. Sa herë flitet për Holokaustin të shfaqen para syve pamjet me vagon mallrash të mbyllur nga jashtë, ndërsa brenda burra, gra dhe fëmijë, të ngjeshur pa mëshirë si mall pa vlerë, në udhtim drejt hiçit, në udhtim drejt humnerës, hebrejt në rrugtimin pa kthim, të kthyer në sklevër drejt vdekjes pa emër. Disa drejt dhomave të gazit, e të tjerë në lagëra dhe kampe përqendrimi, pjesë e një makinerie të madhe poshtrimi, çnjerëzimi dhe asgjësimi. Është një temë që është e vërtetë që në kohën e komunizmit kishte një preferencë, sepse ishte hynte brenda narrativës, ideologjisë së kohë. Zhvarci ka qenë nga figurat kryesore, duke qenë vetë i përkriste këtë komuniteti vetë,
në një farë mënyrë ai dhe familja e tij kishin pjesë e kësaj drame, ka përkthyer, ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për përkthimin e kësaj teme. Unë mbaj mend zvarcin në cilën kam pasur fatin të njihem, që ishte gjithmonë me një vëmendje shumë të veçantë për të trajtuar, për të evidentuar, për të fokusuar këtë temë. Paktën me përkthyes Robert Schwarzin ka filluar që në vitet 60 me librin Lakuriq në mes të ujqërve me autor Bruno Apitz. Dhe ishte historia shpëtimit një foshnje të porsalindur në një kamp përqendrimi, kryesisht nga i burgosur i Rudi. Pastaj vijoi me Shkëndinë e jetës, po duke qenë se i mat ka pas 40 kushuri dhe të afërm të zhdukur në kampet e përqendrimit, ishte edhe një lloj detyrimi moral ndaj kujtesës së familjarëve të tij. Shkëndia e jetës e Remarkut, botuar në Shqip në 1978, është romani i qëndresës dhe shpresës, donse pas tyre fshihen gërmadhat e vetmisë dhe kujtimeve të hidhura. Liria ishte aty, bashkë me shpresën për të gjetur ende gjallë të afërmit dhe miqt. U botua kryesisht sepse i burgosur i 509 mund të futej në kategorinë e atyre njerëzve që kishin pas simpati për komunizmin, dhe kjo quhesh një luftë pasive ose aktive në kamp përqendrimi kundër nazizmit. U fut në kornizat ideologjike, sido që tjetë. Kanë kaluar 73 vjet nga fundi i luftës së dytë botërore dhe bashkë me dëshmitë e të mbijetuarve, Letersia e kujtesës së Shoahut vazhdon të eksploroj botën e vrasësve të çmendur dhe viktimave pa mbrojtje. Ndoshta sepse siç po on Zygmunt Baumani tek moderniteti dhe Holokausti, bashkëshortja e të cilit Janina ka shkruar për përvojën e kaluar në geto dhe arati. Holokausti lindi dhe u krye në shoqërinë tonë racionale dhe moderne, në nivelin e përparuar të qytetërimit tonë dhe në majën e arritjeve kulturore të njerëzimit. Prandaj, ai është një çështje e kësaj shoqërie, qytetërimi dhe kulture. Është një dukuri moderne që nuk mund të kuptohet jashtë këtij konteksti. Vitet e fundit shumë shkrimtarë bashkëkohor janë fokusuar më shumë tek historia dhe këtë kanë bërë jo pa qëllim, jo vetëm për të marrë aty ngjarje të mëdha tragjike, por për të treguar se sa e rëndësishme është leximi i shkuarës. Në këto kohë plotrazire që ne po jetojmë sot, në këto përplasje të reja e qytetërimësh, është mirë që leksionet më të mira nuk kanë na vi vetëm përmes historisë, edhe këtë e kanë treguar jo vetëm librat e historisë, po së fundmi po na e tregon edhe Letersia. Ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm, jo vetëm informues, por edhe për të kuptuar realisht çfarë ndodhi në atë periudhë. Mua më ka tërhequr që herët, më ka tërhequr kjo lloj letërsie që trajton temat e Holokaustit. Ndonjëherë është letërsia është ajo që të bën ta kuptosh më mirë këtë periudhë të rëndësishme të gjithë historisë botërore. Patjetër se dimensioni njerëzor dhe ato detajet, ato skutat e thella ku ajo historia e madhe ndonjëherë nuk të çon. Kur në vitin 1949 kritikët e letërsisë mendonin që të shkruaje për Auschwitzin ishte diçka gati barbare, mendoj që ata nuk mund ta mendonin që gati gjysmë shekulli më pas letërsia do ta shihte Auschwitzin dhe një nga ngjarjet më tragjike të njerëzimit si një burim të tërë frymëzimi për të shkruar vepra të jashtëzakonshme letrare. Martin Amis, i cili konsiderohet nga kritikat si nga një nga shkrimtarët që ju është afruar më afër terit dhe konsiderohet si një nga shkrimtarët që ka parë më afër terin dhe errësirën e Holokaustit, pasi ai është një nga autorët që ka shkruar 2 libra tepër provokues për Holokaustin. Librin e parë ka shkruar në vitin 1991, është historia e një mjeku nazist i cili bënte eksperimentet e famshme me njerëzit, një mjek libri nis me vdekje dhe përfundon për të treguar, për të ulumtuar që çfarë ndodhi vërtet në vitin 1942 në Auschwitzin e famshëm, dhe libri tjetër i cili është po kaq i rëndësishëm pikërisht për tronditjen që mbahet është Zona e interesit, një libër i cili edhe pse është botuar së fundmi është përkthyer pothuajse në pjesën më të madhe të gjuhëve të botës, përfshirë këtu edhe gjuhën shqipe. Te ky libër, por edhe te librat e tjerë të tij ne shohim një përballje të heshtur që shkrimtari ka me Hitlerin. Edhe pse Hitleri nuk shfaqet si personazh, ai ndjehet përmes veprimeve të personazheve të tjerë, pasi edhe vetë Amis e thotë që ky libër nuk do të ishte një libër i fortë nëse unë nuk do të përballesha me ndoshkuesin dhe nëse nuk do ta ndoshkoja atë që prodhoi këtë ngjarje. Vite më parë ka ardhur në Shqip edhe nobelisti hungarezi 2002-shit Imre Kertész, i mbijetuar i Auschwitzit dhe Buchenwaldit, i cili figuronte i vdekur sipas dokumenteve të kampit ku qëndroi në moshën 17 vjeçare. Atyre që akuzonin se trajtoi vetëm një temë në librat e tij, Holokaustin, shkrimtari u përgjigjej se për ata që e kishin vuajtur mbi supe, nuk mund të kishte temë tjetër. Nëse Adorno që i mendimit se pas Auschwitzit nuk mund të shkruaj më poezi, për Kertész
mund të shkrueshin vetëm poezi për Auschwitzin. Ky është një nga librat e parë që kam përkthyer dhe botuar dhe është romani Një të pafati, që është historia e një fëmije 15 vjeçar që niset për diku, hypën në një tren, nuk e di se ku po shkon, dhe që përshkruan pikërisht këtë përvojë prej fëmijë dhe përfundon në Auschwitz. Përfundon në Buchenwald dhe Auschwitz. Dhe shpjegon pikërisht përvojën e tij, por ajo që ndihet në këtë libër, edhe në shumë libra të tjerë të rëndësishëm të kësaj periudhe, të shkruar nga shkrimtarë të mëdhenj, është mungesa e urrëties. Është pikërisht ajo mënyra fëminore, po dhe vërtet e të parit të kësaj mizërie të jashtëzakonshme. Sot janë të panumërt librat që sjellin dramën e Holokaustit, botën e kampeve të përqendrimit për 3 shtretërve të drujt, flokëve, syzeve, këpucëve dhe valixheve, në Birkenau, Buchenwald apo Auschwitz, dhe portës me mbishkrimin Puna të bën të lirë. Romane si leximtari, mashtruesi apo nazisti dhe berberi sjellin edhe aspekte të tjera që lidhen me atë që Hannah Arendt e quan banaliteti i së keqes, mashtruesit që u përpoqën të përfitojnë, nazistët që morën identitetin e viktimave, apo ku bashkë me terrorin, diku lindi dhe u zhvillua dashuria, edhe me armikun, si tek fëmijët e dashurisë dhe urrëties. Ky romani autores kroate Dasha Dërndit që bashkëngjitet kësaj udhë që ka bërë përkthimtaria për të ofruar këtë temë, duhet të nënvizoj që nuk është një roman vetëm për Holokaustin. Kjo vepër i bashkëngjitet kryeveprave të Primo Levit, i bashkëngjitet në llojin e këtij një kryevepre të padyshim botërore që është Nekropolis i shkrimtarit sloven Boris Pahor. Thuaj se asgjë nga romani nuk i kushtohet fitimtarëve dhe heronjve, por është një përmendore kushtuar viktimave dhe pikërisht në këtë moment, në transferimin e Kujtesës, bëhet pjesë fatlume e kësaj rrëfenje gjatë dhe Shqipëria, nuk zvarritet por kërcen nga Triestja në qytetet e tjerë të Adriatikut, ku pjesë bëhen dhe 3 qytete shqiptare, ku personazhi kryesor i librit Hayat Edeskini fillon kërkon djalin e saj edhe në Tiranë, Vlorë dhe Sarandë. Shqipëria dhe shqiptarët dallohen ndërkombëtarisht për ndihmën e çmuar ndaj hebrejve. E megjithatë, një pjesë e historisë son preket nga një traumë ngjashme në burgjet dhe kampet e punës së sistemit komunist, ku u izoluan dhe torturuan me mijëra shqiptar. Shumë të tjerë u vranë e u masakruan, me edhe pa gjyq, duke lënë gjurmë të pakta. Letersia shqipe e ka vënë tashmë në punë mekanizmin e kujtesës, në ballafaqimin e shoqërisë tonë me këtë pjesë të dhimbshme të historisë. Nevoja për ta kujtuar atë kohë, për ta shkruar atë kohë, për ta rrëfyer, mendoj se është esenciale e para për të njohur vetveten, për të ditur se nga vim, se ku kemi qenë. Për mund kuptohet Shqipëria e sotme, mendoj unë, pa atë kohë, pa njohjen reale të asaj kohe. Dhe njohja reale asaj kohe ka munguar, sepse për 50 vjet kemi bërë socrealizëm, që ka qenë një botë virtuale, ndërtuar një shplarje trush. Dhe njerëzve me një letërsi që e arratiste njeriu shqiptar në një botë virtuale të krijuar nga propaganda. Rinia ka tendencë të aprerje të harrojë të kaluar. Prandaj unë mendoj që Holokausti duhet përmendur, se është një nga krimet më të mëdha të njerëzimit, ashtu siç janë krimet e Inkvizicionit, ashtu siç janë krimet e diktatorëve, Hitleri, Stalini, Franco, Mussolini, Enver Hoxha etj. Kemi vuajtur. Kemi vuajtur në shpirt dhe në trup, sepse diktatorët si kudo torturojnë edhe shpirtin edhe trupin. Por kemi rezistuar, kemi bërë qëndresë, mirë po vihet re një tendencë harrese. Harresa është e frikshme, sepse po harruam ngjarjet që kemi harruar, rrezikojnë të përsëriten.